VMRO DPMNE ka akuzuar pushtetin dhe kryeministrin Zoran Zaev për varfërinë e qytetarëve të Maqedonisë. Sipas partisë së Mickovskit, gjysmë milione popullsisë jetojnë me 2 euro në ditë, ndërsa siç thon ata, Zoran Zaev dhe familja e tij pa turp po e përqeshin popullin. Zaevat hanë me luk floriri, përderisa gjysmë milion qytetarë jetojnë në varfëri me vetëm 2 euro në ditë. Nuk i bëhet vonë Zoran Zaevit që 54.000 persona mbetën pa punë në fundin e vitit, ndërsa edhe 50.000 qytetarë të tjerë nuk marrin rroga me rregull. Zaev hanë në enë luksose prej floririn, ndërsa shtetin e detyroi për 1 miliard euro për një tremujor. Vrimën buxhetore e bëri 920 milion euro, ndërkaq lejoi të dështojnë 200 milion euro të personave fizik dhe juridik në likuidimin skandalos të Euro Standard Bankës. VMRO akuzon se klani Zaev është larg klaritetit dhe si që thonë ata, këtë e tregon fakti që Zaevët përdorin e në floriri, ndërsa populli grumbullon donacione për mjekim të qytetarve në vend. Ndërkaq, LSDM premton se viti 2021 do të jetë viti rritjes ekonomike dhe zhvillimit, vit në të cilin standardi jetesës së qytetarëve do të vazhdojë të rritet. Që nga fillimi i krizës, kemi krijuar dhe zbatuar 4 paketa të masave ekonomike për të mbështetur kompanitë dhe individet më të prekur nga kriza, për të cilët kemi siguruar mbi 1.2 miliard euro. Këto politika dhanë rezultate. Janë shpëtuar 10 mijëra vende pune, ndërsa drejt për drejt do të ndihmohet rreth 500.000 qytetarëve. Sipas LSDM-s, ky vit do të jetë një vit i rimëkëmbjes së plot ekonomike, një vit i rritjes ekonomike dhe zhvillimit, i cili konfirmohet nga buxheti për vitin 2021.